ако има и кто еде ја купав едно еде кад видео то букор фантастик е кто ошто манчес ошто ора нонт равш што ќе најпошкојам на пун што ќе ми виш сад мето протокал шо букор шо мир да фармир кад е зиза што ќе подуми морен еде кто шика. Și că să s-a bucur pe ducă, pierde i cum copân, așa, dar ne tu, ne tu, e de candina căștut, e de tu căștut, și că să s-a bucur, și că tu pe ducă în mir, fantastice, super, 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 că s-a bucur pe ducă, de risotă pastruhat vende. Și că, unde ce tu, Duna mim ljetni herë, tani, për diri sot bëhet clean my room, që që masit bëhet clean my room, që që e bojmë një, që të e kom regulu, e kom ndrejt, i kom vendus, që të gjona, që të, edhe shiko, unë sot po du me marën që të, për me vendus në dor, që shtë, e kom, shiko, edhe kom edhe këtë Halloween, po këto nuk po e vendosin njëherë diri sot është në një dit për para se për shkak se kështu që të shohim që to po e marë në bushin edhe këqyrim me kështu që kjo është pro ti mbledhi fletat pastaj e dekorojmë për sëri dhe kështu në bukur shiko i kom largu që të gjitha këtu karikën e kom vendos këtu një me shiko karikën e kom vendos këtu përshka këse atje i kom largu të gjitha i kom heke e kom heke dhe tavolinën i kom vendos këtu shiko përsëri i vendosa këtu përsëri e vendosa këtu përshka këse ma bukur ma shumë kështu që përdo këtë taman a dojnë në pah edhe kjo edhe bredi edhe karika aty përim bukur nga të asoj dhe kështu që edhe fletat për i mirë. Kjo është pro, edhe të shohim se si do ta fillojmë ditën. Është ngrohtë, është kaltërt. Qëfar kohë është edhe djeli është shumë i furtë sët ua që nga ngrot kështë që nuk po vishi asë që dhe është e gjithë kaltërt dhe fantastike shumë bukur dhe shumë i djeli kështë. Këtu me disa gjona në brenda këtu shumë interesante, shumë të mira me pati gjona me speca, me djath qize dhe diqka tjetër po e shikoj një film po thirët bloku C diqka përsëri me si të frikshme këtu filma që në të mamë për Halloween edhe për fall sot e kemi një fall të thjesht back in fall, pidjeshe që kena bu me Halloween sot e kemi me fall kështë që të shohim si do të kalojmë edhe sot dhe unë po e ha bukën time këtu edhe po knaqme ja ku jemi këtu edhe diri që tashmë të i këqyr gjallin e vot po se di kam shku une po të më shku dhe i nas në dhomën time edhe mi kërë disa gjana përshka këse është ora 4:20
2-3 minuta, kështu që të shohim se si do të jam. Është koha ngrat, unë pa shim që tri që shto edhe nuk ka pas diçka interesant sot. Kam qenë në punë, pastaj edhe këtu, pastaj një herë pauzë. Indriqa përsëri ato pasi i larguva dekorin këtu. Edhe të shojë të him këtu. Në të montime që këta shko ma ti për flita. Ta përshë? Përshka se i kom dreq pasi ka regullu. Ka fshi ka regullu, kështu që mbredhin gjatë ditës nuk pëdhesim një herë, përshka këse më spohin, më shkonjat në nga është kërkush këtu, kështu që të shohim se si do t'ja bëjmë. Unë sot, i kam e bëllu i këna ndrejqë krejtë dhe të shohim se si do t'jetë. Shiko është dektimi i... Ja ku jemi këtu edhe ja ku po e përfundojmë edhe këtë video dhe shihemi nesër të më edhe pse ndo njëherë nuk po kom asgjë që ka me bo asnjë dekor asnjë asgjë kështu që si di qka me ndova me vete thash që to fletat që janë kështu të kaltërta, me mujtë mi marën një spray edhe mi botë të zeza black për Halloween, të më dhënë këto fleta, edhe pastaj mi vendosën, si këto këto që i kemi vendosën, apëshe, mi vendosën edhe këto. Kështu që, së pëti, kjo është, të më dhënë mi botë këto 6 sopa janë, 2, 3, edhe janë që 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, që dhe sot sopa janë, edhe një më duke të është po 6. Po mirë, na mundëmi me 6, mundëmi me bo edhe ndë një kësi, edhe pse edhe nëse na vynë ka akuma për me bli këtu tjera, do më thëmë i bo disa si black, edhe mi vendos këto kështot kështu që spodim i spodi se qa ja bëj edhe si ja bëj por që me përfundu këtë video dhe një spray ndoshta i kish kry që të gjitha këto disa një spray black më këtë jakimi në atë shupën ti me black aty apo të bard diqka kështot. Okej, shihemi tomorrow.